të dashur ndjekës, recetën e radhës doja lej kungullit njëm, di plot receta me kungullin e stinës, gjithmonë i përshtatem me stinës, dhe më pëlqen në çdo vakt të kem kungull, sidomos me kos, është gatimi im i preferum. Janë receta shumë të thjeshta, tu kam një filxhon me vojë, po gjatë kohës unë që folë të nxehet dhe i nyra, këtu kam marrë 800 gram kungull, hiq lëkurat, se ky kungull nuk përdoret me lëkur, është kungull i bardh, jo jeshili, i traditës që kemi pas dikur, është liru në treg, është gabim mos e marrësh tashi, është diçka e freskët, tip salate, dhe do t'i hudh shumë pak kryp. Edhe piqet shpejt, se kungulli është më shumë i omël, se sa i krypët, prandaj detyrohesh i hudhe pak kryp, edhe merë dhe ngjyrë në skuqe. Mu më pëlqenë shumë, janë receta të freskëta dhe shumë të shishme për këtë kohë të vaposme, tash jemi drejt verës, duhet të ndajmë, edhe kungulli është i ushqyshëm dhe kosi gjithashtu që do pregatitet me kosë dhe me pak urdhër. Tash i vojë e shumëze, nuk i hudhim kështu, po me sira, mush dorën dhe futi, që mos vonohesh, sa ato dalin vetë, kush është kuqe të rejt piruni, edhe maro punë më shpejt, se kungulli është pak i vonushëm në të skuqme, kush e preferon mund të aboj dhe të pjekme, po unë si që ka tradita, gjithmonë më pëlqe pak i skuq kështu në këtë mënyrë, në del dhe më i shishëm. Kush ka probleme, direkt në sopë, asgjë nuk është, aty janë të dyja. Tashti për pregatitjen e këtit kungulli, unë në fillim do t'a lej, do t'a hudhë në një pjatë të mëftofe, pasaj do mere me pregatitjen e kosit, të përzim me pak hurdër edhe me pak kryp. Duhet të jem pak të kuqoreme, që të kanë të kenë shjetë mirë, gjithmonë kungulli, do pak ka vërdisje skuqe më të fortë, që mos jeti pa pjekë, se vjen njerë jo të shishëm, nuk janë farë të shishëm, në qovë se ato nuk skuqen si duhet, prandaj rritu i rotullu kështu në këtë mënyrë, ndërsa në furë është më kolaj, po shijen e kanë më mirë në fëtere se sa në furë, ajo është dëshire gjithkujt, dy mënyra ka për pregatitjen e kësaj recete. Tashti fillojmë me pjesën tjetër. Ja marun. Qëntu më djekë. Ta shti e fik vatrën, s'kam më punë. Këto janë drejt funit, kungujt. Kanë marrë në gjyrën e duhu, gjithmonë duhet tjetë pak e kuqoreme. Jo thash, aty ka dhe shien kungulli, kur është pak e kuqoreme. Nërsa këtë vojnë që është në fëtere, do t'a lejtë të ftofet unë, edhe do t'ja hullë sipër. Gjithmonë në tasin që do pregatis të ashti edhe kungullin do të marinoj pak me hurde. Ashti kam pregatit një thelp me hurde. Edhe ja hedh nga kjo pjesa imët. Ja gjusë më ne hoqa se unë nuk e proferoj, jam vetë që nuk më pëlqen hurde. Përëndaj, bëj dhe me lëkur, zdu të ka pas me dorë. A që jam e dhonë nga urdha që nuk du t'i dëgjoj erën kësa. Po qatë bëj, këlloj gatimi e preferon. Edhe unë, gjusëm thelpi i hodha, ju hidhin i sa të doni, urdha është në bazë dëshirës. Ta shikëshu, do t'i përzi 2-3 herë.
Që ta mori aromën gjithane dhe do I letë oftofen, në kohën që këto do oftofen pak, unë do mere me një shpërcëllu e largoj, se edhe mirë. Tashi do pregatis, I largoj këto, nuk kam punë më. Këtu kam marrë 700 gram kos, do t'i hudh pak krypë, edhe do t'a përzi me rafsen e vezës ose me dy pirunj, sa të bëhet një masë homogjene, që mos duken kokrizat e kosit, tjetë kosi I lidhë, tamam. Po tjetë shumë I trashë, holojni me 2-3 lugë ujë, të ftohtë. Tashti do t'i lej pak ungullin, 5-6 minuta të ftofe, edhe do t'i përzi bashkë me kosin. Recetë shumë e thjeshtë, është shumë e qishme, dhe një gatim perfekt, do për darkë e ke shumë të mirë, do për drekë, edhe kurativ se ka dhe urdrën dhe kungullin në mos e sku që I pjekë, dhe jeni shumë në regullë, o një makaron, ose noj qik pilaf, ose kur s'keni kjo prap të mban, se me buk hajë, varet në bazë dëshirës, për mu jeni shumë në regullë me këtë gatim tradite dhe të freskët një kosisht. Ta shi kungulli po thuj se është ftof, mund të alesh dhe më shumë për marinim, po mu më duhet të heqë kamerën, kështu që vazhdoj punën. Në shpi duhet të ftofet pa tjetër më shumë, të bëjt I ftof fare. Ta shi do vazhdoj me vojnë që I skuqa, se duhet pa tjetër që të ketë aromën e marinimit. Nuk duhet voj fare nga I ullinit, kushtë të detle të boj, po ky shien e ka këshu, originalin, me vojnë e vetë. Ashi është në regullë.